Familia Lala ishte një nga familjet më të prekura nga tërmeti vdekje prurës i të martës në qytetin e Durrësit. Të afër, miq, familjar, por dhe qindra qytetarë të Durrësit janë duke kryer homazhe në Pallatin e Kulturës, ndërkohë që trupat e pajet do të përcillen më pas për në banesën e fundit.